Do rekomentuar luftën në Gazën e Palestinës nga hyjtja e kësaj të prindën e Xhamin Abu Bekër, mifty i shkodrës Imam Muhammed Sytari tha se tëm në kohë të çuditshme, ku ne kërkojnë të bëhemi musliman pa zemër, ai kërkoi që të mos kursejmë në lutje për vëllezërit tanë në Palestinë. Po ndalu paksa edhe ktheje kokën atje në atë vend të shenjt, ku prej disa javësh vriten në mënyrë barbare qindra e qindra fëmijë të vegjël pa asnjë lloj faji. Vetëm për fajin se jetojnë në një vend i cili është uzurpuar dhe është pushtuar këtu e sa dekada më përpara. Vetëm për fajin se jetojnë në një vend të shenjtë, të cilin e kanë prerë në besë të afërmit vëllezrit dhe motrat, ata që duhet i qëndronin mi kry kur pësoj aksidentin. Jetojmë në një kohë të çuditshme ku dikujt çuditërisht dhe paradoksalisht i bie ndërmend me na thanë se nuk duhet as me folë për këtë çështje. Da me thanë me u ba musliman pa shpirt, musliman pa drit, musliman pa fëtyr, musliman pa zemër, musliman që lexon hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, la tabaghadu, mos urreni me njëni tjetrin, la të dabaru, mos i bani komplot njëni tjetrit, la je bi ibadukum ala bej ibad, mos të keni inate edhe në shitblerje kundër njëni tjetrit, para kësaj, la të hasedu, mos ja keni zili njëni tjetrit, la të na gjëshu, që është një loj mashtrimi në shitblerje, kunu wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe jetoni o robë të Allahut si vëllezër. Se ja Resul Allah, sepse muslimani, el muslimu e khul muslim, muslimani është vëlla i muslimanit, që do thotë si e zgjohuni për prej gjumit, edhe bini lanet shejtanit, edhe muslimani peng, këte mirësi dhe këte mrekulli të madhe, me cilën na ka etiketu pejgamberi si rob të Allahut, për hatër të kapriqove, e tekave, e egos e sumur, nuk flasme atë, nuk komunikojme atë, se këj kështu, se e shtu, Allah, Allah, Allah. Nërko që pejgamberi, çfarë thot? Muslimani është vëllai i muslimanit, nuk i ban zullum, nuk e lën në balt, edhe në rast se i ka nevojë për të, nuk e poshtnon, dhe pasaj tha, et taqwa ha huna, devoqëmëria është këtu, dhe e tha tri herë, dhe e mbylli duke thënë atë fjalë të madhe, i mjafton sherr muslimanit të nënshmoj vëllain e tij musliman, sepse çdo musliman është haram për muslimanin, dy pika, gjaku i ti, pasunia e ti, nderi i ti, si që e transmiton sahabiu i dashtun Ebu Hurera radiallahu anhu dhe e përcjell Imam Muslimi në librin e tij të sakt, të dashtun dhe të shtrejt. Është momenti që mos më u kursy në lutje për vëllezrit tanë në Palestinën martire. Është momenti që mos më u kursy në lutje për gjithë se cilin prej nesh që ka nevoj dhe me konsideru veten fatlum që jemi pjesë një ummeti të madh, të cilit Allah subhanahu wa ta'ala i thot në Kur'anin famëlart se unë jam zoti i juaj,